është një nderi madh që ju është bërë. Dhe prandaj gjithë kohën aty e keni atë shenjën. Kjo është simboli i asajt madhës. Po se ato në qafës mundi me majtë gjithë kohën. Në të krejtë në të shumë. Dhe e mbaj me krenëri, se është sublimim i gjitha mirë njohjeve dhe është titulli më i lartë që ipët në sport. Nuk ka titull më të lartë, dhe të si pas, Thomas Bahat është ekuivalent me çmimin Nobel që ndahet në përshkencë dhe tjera, edhe me çmimin Oscar që ndahet në kinematografia sportive. Që është e vërteta, unë kisha dëgjuar për këtë shpërblem që ipët, por asnjëherë nuk e kam ditur rëndësinë e ti, dhe... Qëfar ju ka bërë për shtypje pse ta dha në ty? Sepse në rajon e në bot ka me... Pas kësaj ceremonie cila është për cilë live, duket nga Olympic Channel e shumë të tjera, edhe KTV-ja duket e ka dhënë drejt për drejti, shkum një darkë, ku ishin ofër 100 personalitetet më të mëdha të sportit. Dhe unë isha ulur krahës ti bashkë me bashkëshortën time dhe bashkëshortja ishte e Thomas Bahat dhe bisedonim. Edhe, po më thot, përveç ati kontributit jashtëzakonshëm për kauzën e lëvizjes olimpike, po jo të Kosovës, po botërore, thot, duhet me pas edhe diçka unike. Unike? Po. Do të me botë diçka unike. Që se ka botë dikush tjetër, ku do në botë? Dhe cila ishte ajo? Dhe kjo unike është vrapimi për ditën olimpike. Një projekt 100 vjeqar, me cene kemi filluar me fëmijit 4 vjeqar të lindë 2012, të lindër fëmijit në 2008, në vitin e pavarësisë. Në fëmijit e vitit të pavarësisë. Ata që jenë të lindër në janartë 31 dhjetor të vitit 2008. Dhe këte e filova në vitin 2012 inspiruar me 4 vjeqar inspiruar nga 100 vjetori i pavarësisë të Republikës Shqipërisë. Si ju inspirove? Po, e dëgjova në radje duke ardhur nga Shqipëria, ishte në base dikon Marsi, edhe po bashkëbisedojnë për këto për përgatitit që dhëtë bëhen për 28 nëntor, edhe në mesin e tjerve, po thot, kaluan 100 vite, a thua është dë një njeri i gjallë, se di që shvi, erdhe ideja dhe kisha ko duke drejtuar makinën, dhe më lindi kjo ide që ta organizojmë edhe ne diçka që dë zgjatë 100 vite. Dhe kjo ishte vrapimi i fëmijëve të pavarësisë. Dhe filluan me 4 vjeç, pastaj me 5 vjeç. Shkova e mora gruan dhe shkum në Qerdhe. Në Qerdhe të mive, për me gjithë fëmijët 4 vjeçar, edhe i gjetëm një 40 fëmijë, se asë ato nuk e dinën se që ka mund me ba. Nuk vrapun vetën, ata vrapun me nonat. Me nona ma djetë disa me shtigla, shiet një fotografi, dikon është dosh me qitë thë, me shtigla, vrapaj, kësë gëzëshin me lëshu fëmijën. Por ata mas një viti u bënë 5 vjeqar, u rritë numri, u bënë 6 vjeqar, një vit më e vonë, u rritë numri sërish, dhe në vitin, nëse zgaboj, 2021 hera fundit, kërë është organizu, i bje 2-13 vjeq, 12.000 fëmi kanë vrapuar. 12.000, prej 40-ve, brenda një periude, caktuar 9 vjeqare, themi, heqe vitin 2019, kërke... A e bënë këta aktivitet tani që nuk jeni ju Komiteti Olimpik? Fatkesisht nuk e bënë, edhe gjithë shka mëjë mi falë, por këte si o falë i kur. Nuk o a falë i kur. Kjo është gënjuse që për e thonë. O është gënjuse, bre. Një projekt 100 vjeqarë nuk, po e vazhdonë, është merë. Imaginoni si shkonë, dhe me thonë, tu rritë dhe në fund nuk është qëllimi me vrapu kur i bëjnë 6-10, 7-10, 8-10, e dikush ndoshta vërtet e gjenë një 100 vjeqarë në atë ko. Bravo. Me kolitë. Që kjo ka qenë edhe ideja, po mundet edhe me kolitë. Zdja i kujtohet një 100 vjeqarë, ose qëka e kumë palë para 5-6 vite, 7-8 viteve, vrapoj me një motivacion me ndihmu që kanë marë pjesë do veteran lufte në Angli. Edhe
vrapoj, hecin janë 100 metra. Po, me qindra sponsor, simbolika ishte e jashtëzakonshme. E mbase, kjo do të ndote. Enterprise-ën... Po shpresoj që do t'a rikthejnë. Shpresoj.